Rikthehem përsëri në studio në këto momente, mbas fleshit të lajmit dhe siç ju paralajmërova, jam me të ftuarin e ditës sotme. Ai është një djalë i talentuar, e kemi pasur para shumë herësh në emisionet tona, por tashmë ai është rritur, është bërë një basketbollist profesionist, Avërmejës Aladin Mustafa. Aladin, përshëndetje. Përshëndetje edhe për ju, Arjan. Faleminderit shumë për ftesën dhe mëngjes për këtë shikues. Faleminderit që pranuat dhe që erdhët, që t'jeni pjesë e emisionit 9x5, një basketbollist që është duke na bërë krenar dhe neve, jeni i vetmi shqiptar në Superligën e Maqedonisë, i vetmi basketbollist shqiptar që na përfaqëson atje dhe luani me një ekip siç është Rabotnički, mos gabova. Po. Rabotnički. Po është, them, nuk është edhe lehtë të jesh një ndër lojtarët e pjesës që janë në Superligë. Normal kuptohet se duhet të japësh shumë të mërish atje, se është edhe konkurrencë e madhe për neve lojtarëve që jemi më të ri, se ka në ato lojtarë që janë në Superligë janë shumë e eksperiencë, dhe ti kur je i ri dush pak më konë edhe maj gjenshëm edhe dush pak mu angazhu edhe ma shumë, nuk është letë, po me punë gjithë shka arritë. Me punë gjithë shka arritë, kuptohet një proverbe e vjetë në sport, thot 99% punë, 1% talent, apo janë? Dhe se gjithë sportistat e dinë. Po, normal, edhe ka të thonjë e plot për talentin edhe për punë, thot puna e fort e munë edhe talentin. E vërtet është, dhe shkosej që të punosë sa më shumë, të punosë dhe të arishë dhe të në bëshë krenarë gjithë neve, se se sinimet e një djali të ri janë për erë të mdhaja dhe normale që t'i arish ato duhet punë dhe pa punë nuk arrit të zë, jo vetëm në sport, po në gjdo fush tjetër. Po, normale, pa punë nuk bëhet kur gjo, vetëm se puna është sa e ki vullnetin për me bëhet e atë sen që t'lypët me bëhet, se nëse ki vullnet edhe nëse ki një sinim ku do në me mri, pa dëshim se vullneti e bëndë vetën për punë. Mund të më thonë si filloj karriera juaj si basketbolist, si ishin ato apat e para? Në fillim, une, si unë kanë interesu më shumë për basketbol, e këmë dash ma shumë futbolin, edhe dyqysh më kanë grej ma shumë futbolin, për dirisa ishim njerë në orë të edukatës fizike, në shkollë fillore, edhe aj arsimtari që e manë të orën në epë, masi e bëma pjesën hyrëse të orës në dzejmë e cenët, kërku me lytë basket, edhe fillu me lytë basket, masi u kry ora, asimtari më thirë, thëtë, a u shtronë basketbol? Thash, jo, dhe shë nuk u shtronë, thash, shtera e parë që lytë, dhe unë e thash, e du ma shumë futbolin. Po besë i kisha edhe në atë kohë këto dimensione që i këtë ani? Po, ju më konë edhe atërës si gjatë me... Sa i gjatë për gjithë gjithuzit? 1.94. 1.94, a do vazhdojsh zjavesh akoma, po se di? Shala të zoti. Edhe, ma banë, a mirësh me basketbol, thash, jo, thash, është e raj e parë me du futbolin. Ma banë, thët, po thët, pse futbolit atë ty nuk ki predispozita për futbol, të thët, i kryun për basketbol me lujtë. Edhe, thash, leve asim të arë, thash, se së më grej shumë basketbol. Po, si gjithë që kanë qefë që lujtë futbol. E kur që shtu, orën tjetër, thët, kam e të qurë, thët, une, thët, kam e të regjistru. Thash, jo, be, se së duke, ti nuk, insistojsh, a mës mu regjistru në basketbol, për dire sa e thiri bëmën tema, si më të orën, thët, qështu, thët, gjalli ka, thët, predispozita për basketbol, thët, të angazhoj, thët, shtinë më vështru, dikon. Edhe, bëmën me mërë përsi për këtë sen, edhe, në fillim, më regjistroj, atëher u konën, profesori ndëruar, tashme është njërë, me në taza Alla Ibegu, e aju, unë mirëte me tri shumë, edhe më ndërgoj si për fillim të profesorit, me në taza Alla Ibegu, hapat e para dhe me thonë basketbolit i kumë pas të me në taza Alla Ibegu. Pas taj, pas disa mujve, erdhë një trener ati, në verë miftari, kumë pas trener 5 vite gati, edhe e kontrolloj pak tërnikin ashtu, në shifshe se qka përbëjmë, edhe në thirë, thëtë, pëse nuk venë më ushtru të ekipa eme? Po thash, nuk e di, thash, nuk jam pilestare dhe zi, thash, qka me bo? Edhe që ashtu filloj murë në stërvitjet e para, edhe tje qka konë, kjo nuk, që fillim jem basketbol nuk u konë me seriozitet, dhe me këm pasë ma shumë për rekreacion, po
do shti Zoti edhe u bona i më varur, për jasaj, edhe fillimet i kom pasë të mentazi, pa pastaj të klubi ishi imi që u konë Shkupi. I shtyo dikush nga familia që ta vazhdonit të sport, që të vazhdonit meresit me basketbol? Po, si tash më fillim, nuk jam kanë shumë interesum, edhe nuk e kom marrë për seriositet këtë punën e sportit, edhe normal, kur nuk e merë me seriositet punën e sportit, edhe njerëzit nuk të shofin, ndryshet shofin. Po, kur filloj që basketbolit bëhet pjesë e jetës teme, normal e kom pas gjithë për krajnë e prinderve, për krajnë e familje, shumë që pa ato s'kisha mujtë në shumë e bëhet, ose ne, e gjithmonë su m'ka mungu për krajnë e prinderve. Ju keni ndruar ekip para një vite e diçka, dy vjetës. A ishte e vështira e periulla kur ndruat ekipin? Po, të them të drejtëm, unë e kom mendu që... Se aset më falë që për në presë, aset në një ekip ku nuk ka asë një basketbolist shqiptar, nuk ka asë një sportist shqiptar. Ashtë pak ajo pjesa dhe paragjykimit dhe gjithë këtyre gjërave tjera para se t'integrohesh në atë ekip. Them të drejtëm, kom mendu që ku më kanë ma fështirë transferimi jem në ekipën Rabotniqit, sepse është një klub gjigant, është me më shumë trofej në Maqedoni dhe është ndryshe është prej ekipave tjera, është një ekip me më shumë renome dhe kom mendu që ka më konë ma fështir, normal ka kom pas edhe ngarkim psiqik në ato momente se qka ka mu bo transferimi, kom pas edhe fjallë për janë, shumë kanë gjiku shumë, atë shku kjerë, s'kanë meshtin në preloja. Dhe në të ndajtë në kom pas shumë presion prej publikot kom pas. Po, kur u bo transferimi, më kam prit shumë mirë, si lojtartë, si trenerat, edhe më kam bo mu adaptu më njëherë në ekipë. Nuk e kom pas edhe qatë fështirë sa kom prit. Du me thonë, nuk u kanë edhe shumë fështirë. Kush e kam pështetën në atë momentet kër keni shkuar dhe keni luetur për ekipin e Rabotniqit? Po, si shtash edhe partit, familja u ka numër një. Flas në ekipin e Rabotniqit, a ju është afruar ndo një letar, ju ka bërë që të ndjeni si në shtëpin? Ditën e partë që kumë shku në Rabotniqit, nuk e kom njoftë kërkan prej lejtarve, se kina konë serë këndrështarë dhe nuk e kina që mirë. Po ditën e parë që kumë hinë sa të Rabotniqit edhe kur isha në zhveshtore të vejsh dresin për me hinë trenik, lejtarët ma bëjnë, ne kina që shumë i natë në nërmës veti. Thëtë po ti ma si e pjesë e jonja, ti kimu konë shok joni dhe ne kina me të paranur që shumë ma e mira. Dhe me thonë që e më ka bu mu liru shumë me hekat mendimin e ketë që e kom pasë. Si e erdi oferta dhe kur ka luat në të ekip? Oferta ke kështu se ishim njerës në finale me Shkupin, në fakt gjysë në finale në ra me lujt me Rabotniqin, me ekipin e Rabotniqin. Edhe në gjysë në finale fitum Rabotniqin me një diferencë shumë të madhe. Dhe në atë lojsh më hejtë si fati më shumë edhe është diku 35 pik. Edhe mas lojës a i treneri i Rabotniqit ma banë, si të takojme me ti, të mirë me i veshë, se po kam qef me të pas në ekipë. Thash, të kryhet final janë jere dhe e kryhet, e shojnë tani që ka ndodhë. E kjo ishte ashtu edhe mas finalis mu lejmru, trenerit dollu mu morën veshë, edhe më pëlqej që kushtet që mi dha, oferta që i pata, pëlqyjnë edhe u bo edhe transferimin. Në të momente ju paguani, e njësi një basketbolist profesionist, ove? Po, jam basketbolist profesionist, nuk përmeni. Je, nuk flasim për Shqipëra, kuptohet. Por do me thënë, keni kaluar të statin që ishit deri para pak kohësh, që luonit për një ekip të rinsh, që nuk pagueshit, thjesht e bënit nga vullnetit tashmë, jeni më profesionist. Po, ajo është normal, se ka... Për paguet mundi është diçka e mirë, me një kënajsi tjetër. Ka faza që normal, në fillim nuk unë është me mërim njëherës të jetësh për sportit pa sakrifiku pak, se është shumë fështirë. Po vend të njaj momenti nëse nuk të rëzoshve në momenti që ketë bonë, pagu është njofi njerëzit, ti pak fama, ajo, ketë të regullë. Aja, vetisht basketbolist ma që dhe një flasë nga anë financiare? Po me thonë drejten, këtu nuk janë edhe shumë finansat e mira, mirë po, saj përket shtetit Maqedonisë mira, se nëse ishe konë me këtë talent, nëse kishe lujt jashtë dykon,
i shikon shumë ai privilegjum, shumë ai kërkum, shumë ma ndryshe kishe pas. Po jetoj me një shtet që mesatarja është qaq edhe dush mu ka një knas. Je akoma eri, mund ndodhi çdo gjë. Po dishim ajo ndodh, ajo pritet çdo moment se unë aloj ri jam 20 vjeçar edhe kam ofertë edhe prej ekipeve të jashtme, po njerë jam i letë këto se njëkosisht unë jam edhe student, studioj sportin në fakultetin e Tetovës dhe kisha pas qef mi përshëndit këtë profesor që edhe ato më kanë përkra shumë. Në rend pare këmë shti që me kryje dhe fakultetin, se sportist mund është më konë dhe me një ko, për shemë të vjen deri 35 vjetë, për zonë maksimumit 20 vjetë me lujtë, po ma si dush me pas edhe plan B që ishtojnë për me vazhdu për diçka tjetër edhe konë vendosë që edhe me kryje dhe fakultetin, një anë vjeti trejtë bëse se dhe kryje me sukses më kam e të edhe një vjetë. Si e mund thonë, për shumë, si e mund thonë vetës që shkoshën e fakultet merës edhe me sport? Po, të them drejtë, në shumë fështirë mi majtë të dyja, që ka pjesa ku ligjeratat janë prej në mëngjes, njëtën koki edhe të stërvitin në mëngjes, është fështirë, po ndihmën që më ka ndonë profesorët është e pas zavënsushme, thashtë edhe parë dhe të i falimderoj shumë, se më ka mbo që një pjesë ligjeratave mësë me ngu heq, po të jemi i lejuar prej ligjeratave, që të mujtë të mri edhe stërvitit, po edhe... Në qëfar pozicioni jeni në kampionat me Rabotniqkin, në qëfar vëndi jeni për momentin? Për momentin jemi vëndin e 5. Në vëndin e 5. A keni synim për të arritur në Europë, për të luajtur? Sa vëndë shkon dhe luaj në Europë? Si është? Si e sistemi në basketbol? Nuk merë pjesë në kampionatë evropiane. Për arsye? Për arsye se do pak më angazhim ma te për kampionatët evropiane dhe një kosisht nuk i kanë qaq kushtet e mirat që për në Evropë me marë pjesë, dhe me thamë. Po ka ekipe edhe që janë që miren ma shumë në Baligo, sëse në është MZT Skopje, që është të tiret ekipi, për momentin ato janë favorit. Ato janë matë mirë, për momentin. Për momentin ata marën pjesë në të ligën europiane, që duhet kundra ekipeve balkanike, si ndahet liga, për shumë në Europë? Luhet me ekipet balkanike veç, pas ta europiane? Po, ka, dhe me thonë, liga të rëndryshme, për shumë Eurocupa, Baligë, da, në shumë dek. Ju ka rastisur qofte në ndonjë misore që të luoni me ndonjë ekip të vëndeve të Balkanit ose të Europës basketbol, dhe cilat janë diferencat kur asni ato ndeshen e parë, kur shifni këta basketbolit, qëfar kanë ata më shumë se ju, për shumë që mund të arin dhe në NBA? Më kara rasti me lujt, me lehtarët të ndryshme, me ekipat të ndryshme, dhe mi paset që ka dalimi. Dalimi është kështu, se ato kanë shumë ma shumë përkrahje prej shtetit, thejmë, ose prej njerëzve që i kanë për rreth, e të ne mungon ajo. Që ajo, vesh dalimi, se atyve jo mundësojnë, për shemull, njerëzve që i kanë për rreth, mi rritë lojtartë ma shumë, mi bo ma me emra, dhe që ajo është dalimi, se nuk besoj që i shkonë në ikun tjetër dalimi, se ne i në qështu thash edhe parëzit i në shteti vogël që i problema me dalë emri, me njëherë, atë tjeshtë janë shtetë madhë, në i kush pa marë parasysh nëse delë në Evropë, është shtetë i madhë dhe normal janë edhe gjasat matë mëdhaja për me mëri se ki përkrajnë e si cilit njeri. Atja këtu në Macedoninë nuk është shumë i përhapë në sporti me thonë që me dalë emri shumë, që ajo është vështë dalimi. Deri në këto momente në histori, a ke ndonjë informatë, a ka qënë ndonjëherë në historinë e NBA-it, ndonjë shqiptar, basketbolist? Shqiptar në historinë e NBA-s nuk ka pas, po u konën një lojtar prej Macedonijës, ndështë e kini një edhe emrin Pero Antić, a ju konë vjetë, a parë vjetë, më zga vopësha, u konë pjesë e NBA-s, ka lujtë në Atlanta, tash është transferu në Fenerbahçe. Do me thonë, shqiptar nuk ka pas, po prej Macedonijës u konë lojtar. Nuk e ka arritur që të vazhdo dhe më shumë këtë basketbolist atje, është sistemi më ndryshe, qëfar e tërësia? është konkurenca atje më e madhe dhe dush më konë në kohë matë mirë që mi përbalu edhe asaj konkurencës. Ndërsa Pero Antić është 30 e zdisa vjetë edhe ndështa, a i beset që ka mujtë ndështa me vazhdu nga petë në NBA, po beset që më shumë i ka konvenu me lujtë në Europë.
i kanë konvenuar në base më afër edhe familjes. Po, e normal. Shumë arsye të tjera. Cilat si janë kushtet në Maqedoni të basketbollit, flas në kampionat, në ato sallat e sportit ku ju luani, keni ndeshje. Po, si të them, kushtet ka të mira, ka edhe momente kritike që kushtet ndonjëherë edhe nuk janë edhe shumë të mira, po thash nëse ki vullnet dhe nëse i beson vetit, nuk mujnë me të ndalu kushtet, mësë me ushtru ose mësë me bo diçka tjetër. Këtë punë është se a do me bo diçka, nëse do me bo diçka e bon, pa dyshim kushteve, pa dyshim... Si pas ti, cila është arme e basketbolit me Qedoni? A shef në ndryshim ndër vite? Po të them të drejtën, këto vitet e fundit s'ka pas shumë ndryshim, përveç se MZT-ja që është në ABA League, tjera është këtë njëjtë u konë. Nëse folim për Kosovë, aty është diçka tjetër, dhe më thonë, Kosovë u ka përhapë shumë basketbolli. Ka një rritje të madhe të basketbolli? Shumë, tepër është rritje e madhe. Aty është përhapë ma shumë, nuk u konë kështu, ka përhapë shumë, dhe më thonë, është vëmendja ma shumë në basketbol, se sa këtu, këtu është ma shumë vëmendja në futbol. Në Kosovë edhe paguën më mirë basketbolistë, besoj. Një farkohë në Kosovë kishtë edhe basketbolistë Amerikanë, ose ata basketbolistë ishin edhe ushtarë të këforit, apo jo, më zgabofshë, ka qenë një kombinimi tjilë? Lojtartë, nëse i shofim ashtu të që pëthu Amerikanë, lojtartë e jashtë egzistojnë gjithë konë që mund është me marë, po vetëm se aki kushte me marë. Aki kushte me marë. Qajo është problemi. Po thash, Kosovë ka përhapë shumë basketbolli. Shalla do zotin, ndështë edhe unë ndonjëherë jam pjesë ndonjë ekipit Kosovës. A ke menduar për të gjelesaj? Po, shumë herë. Ke menduar shumë herë. A ke ndonjë kontakt me ish ekipin të në Shkupin? Po, me Shkupin normal që po, se unë edhe pse kom dalë prej aty, du me thonë shëqëria egziston gjithmonë. A janë në Super League Shkupi, apo jo? Jo, ato nuk garojnë Super League, po shalla do zotin që kërojnë edhe atonë Super League, se kisha pas qep mukon edhe ekipi vetëm që ka mukon në Garus. Nuk ka ekip shqiptar për momentin Super League? Ja, ja, ja. Nuk ka? Ka në kategorit 2 si janë darë? Kategorit 2 ka, edhe më zgabov që, ja, vetëm kategorit 2 ka, është Shkupi. Andërsa, me ekipin e femnave të ligën e parë, garon Shkupi, edhe i përgëzoj për suksesin që e kam bo me femnat. Okej. Cilat janë synimet e juaja për të armen, për fund, synimet e Aladinit si basketbollist, qëfar... Synimet e... Jo është mija të lejtarë, pa marë parasysh se cilit lejtarë janë që me mri sa ma nalt, me bo karjerë matë mirë në sport, po unë e kësha pas që për vejt i foli me konë pjesë e ndo një ekipit të Evropës, se prej në Evropë shumë alet e kita një mu transferu edhe nësë është e shkru me prej Zotit dhe mu transferu edhe në NBA me lujt, po sa për fillim është mu konën pjesë e ndë një ekipit Evropian. Më falenderoj dhe ne do të takojmë për sëri se bashku në të tjera risit tuajet. Falenderoj që ndave kosot dhe ishe pjesë e emisionet. Falenderoj me shumë ti, seriozisht jo kini përkratë gjithmonë dhe pandimën e juve si shumë ujtë tja dalë. Falenderit e njerë, shumë për juve. Ishim me Aladin Mustafën, basketbollist, një basketbollist e ri, që tashmë luan në Superligën e Maqedonisë, është i vetmi shqiptar, në bëndë ndjemi mirë, kuptohet neve. Ne do të shkëputemi pak me një pikë muzikore për momentin, dhe do të jemi përsëri së bashku për të vazhduar dhe për të ndjekur më pas recetën e ditës, që është tashmë rutina e emisionit tonë 9 pa 5. Ju mos e ndroni kanale, sepse për pak do të jemi sëri së bashku.